Laerti i nxjerr sheshit sekretin e madh të produksionit. Laert Vasili është njëri nga banorët e Big Brother VIP Albania, i cili nga raporti me Valbonën ka rrëmbyer vëmendjen e shumë ndjekësve. Ai gjatë një bisede me Rozanën ka nxjerr zbuluar produksionin, duke u shprehur se në disa situata e mbrojnë që mos të dalë keq në syrin e publikut. Nga kjo, Rozana ka insistuar të marrë një përgjigje se kush janë ata që e mbrojnë, por më pas kamerat kanë hequr transmetimin e bisedës së tyre. Laerti: "Për disa gjëra mbrohem." Rozana: "Kush të mbron?" Regjia heq kamerat. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.